Sebep tjetër është imani, pra besimi pa iman nuk ka udhëzim. Edhe Allah Zotjel me këtë na bëri me dije, thotë wa men yu'min billahi yahdi qalba. Thotë se kush i beson Allahut, Allahu do ta udhëzon atë. Pra qëllimi i besimit është besim i bindshëm, i plot. Nëse ti beson Allah të zogjel plotësisht, dije se Allah zogjel do të uzon. Nëse nuk je uzuar, dije se problemi është tek zemra jote, tek defektet e saj dhe problemet e saj, dhe se besimi jot ka mangësi edhe ka tmeta.